taksa që paguhet për shitjen e banesave e cila bazohet në sipërfaqe, vlerë tregu dhe 1% e cila paguhet sipas vlerësimit, nga 2 deri në 15% tashmë do të bazohet edhe tek mosha e ndërtesës. Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka hertuar një udhëzim të ri sipas së cilit çmimet e referencës do të amortizohen me 1% në vit në varësi të moshës së ndërtesës. Kur të aplikohet ky çmim referencë, edhe sot, edhe në Tiranë, ku u rritën në mes të vitit, do të merret parasysh mosha e ndërtesës, që do të thotë për një ndërtesë me moshë më të vjetër, për çdo vit vjetërsie do të zbritet çmimi i referencës me 1%. Në mënyrë që ato që janë godina më të vjetra të mund të reflektojë çmimi i referencës sa më afër realitetit dhe të ketë një shkontim apo amortizim kur shitet pasuria. Në daljen përballë gazetarëve, Mete shtoi se gjatë këtij viti do të ketë rishikim të çmimeve të referencës edhe në zonat bregdetare. Atje ku edhe sipas të dhënave të AŠK-s çmimet, sidomos në vijën e parë bregdetare, po themi, janë rritur ndjeshëm, do të aplikohet edhe çmim referencë më i lartë. Ministri i Financave Ervin Mete foli edhe për zhvillimin ekonomik të vendit për këtë vit, i cili do të mbështetet nga sektorë të tillë si turizmi, ndërtimi dhe energjia.